أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يمي مراض مهاديث أذيت تديت وتشتونا بس نمازت صباهت. ذكي هاديث تتولوهت التنافس في فعل الخيرات، غريمي دا مثلا مبو غارة دا يفي براوي تميرة أبو سماشوم مبو ذبرا تميرة. يتون شوكت بيغامري صلى الله عليه وسلم نمدينة باش مبيغامري ممسوسين اتيرة ما اتشو امسون تخيرين اذا شرين اذا شو امسون تروغت që besimtarët si me uafru tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Për shok të ti nuk ishin të barabart nga ana e pasuris. Të pasurit, bojshin do gjëra, krishin do obligime, ku të varfërit, ata nuk mundëshin që ti bëjnë. Për pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, u aqetson të atë etjen e atire të varfërve që e kishin për dhënjën e sadakas, për dhënjën e zekjatit, dhe me thonë si kur i përgdhelte me fjalët e tia, që mos merakoseni edhe për ju ka rrugdalje, që edhe ju t'i arini dhe t'i mrini se vapet shpërblimet e atire që janë të pasur. Dhe këtë hadith transmiton edhe këtë imam muslimi nga Ebu Dherrin radiallahu anhu. Enne أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم أبو ذر ثوت ديسا نغا شوكت أبنغامبيريت صلى الله عليه وسلم إرضن تك إدرقواري الله صلى الله عليه وسلم ذيثان يا رسول الله أو إدرقواري الله ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم ويدر قواري الله تتفار فريتي ثان پیغمبرت صلى الله عليه وسلم أتو تباسوريت ناي كالوان نيوه نتجيث أسپكتت أتو فالن أشتو سيچ فالن مني أجرين سيچ أجرين مني كينسي أتو كان پاسوري ذي يابين زكاة صدقاء متماذة e ne nuk e kemi pasurin që t'japim sadaka dhe t'i shoqërojmë ato edhe në këtë aspekt, dhe me thonë t'i shoqërojmë edhe ato në sevape dhe ne t'i kemi të njetat sevape. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam u tha, qal, e walej se kad gjale Allahu lekum ma të sadakun, por edhe juve va ka mundcu Allahu gjeleshanu që t'jipni sadaka, të varfur si t'japin sadaka. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha inna fi kulli tasbihatin sadaqa, çdo herë kur thoni subhanallahu sadaqa keni dhënë lëmosh, wa kulli takbiratin sadaqa, dhe çdo herë kur thoni allahu akbar sadaqa, wa kulli tahmidatin sadaqa, edhe kur thoni alhamdulillah edhe kjo është sadaqa, wa kulli tahlilatin sadaqa, edhe kur thoni la ilahe illa Allah, edhe kjo është sadaka për ju. Wa emrin bil ma'rufi sadaka, wa nehjin ani munkeri sadaka. Edhe kur urdhëroni për vepra të mira, u thoni njerëzve, ma shpet se u thirë ezani për me falë namaz, i thua dëkuj, mos e thuj këtë fjalë se nuk është fjalë e mirë, është diçka e urejtur, dhe me thonë kur urdhëroni ka e mira, dhe ndaloni nga e keqja, edhe këtë e keni sadaka. Pastaj, wa fi budhe e hadikum sadaka, edhe kur e knaqini epshin tuaj me atë qka e keni të lejuar, dhe me thonë me gratë e juaja, edhe të keni sadaka. Kalu ja Resul Allah, i thanë, oj dërguari Allahut, e jeti e haduna shehwetehu, wa je kunu lehu fiha eqër, nëse dikush me dëvërtet prej neve, shkon të gruja ati dhe knaqet, dhe me thonë, epshin e ti e knaq, edhe përsëri ka se vape, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha, kal,
أرأيتم لو وضعها في الحرام أكان عليه وزر؟ أشكاثا نساي أبش أي إكناتش ما حرام أنو دت كيش جناه تماث؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. أشتو نسأت أبش نسأكناش تهلاليتي كاسفابة. أتاش مكتفيال إتشتسوي بنغامبيري صلى الله عليه وسلم زيمرت أعطير تفارفر تتسيلت من دوني سنو كان روك دالية پر مذون صدقاء پر يابرا بنغامبيري صلى الله عليه وسلم u dha dhe u tregoj atyre shumë rrugë dhe shumë opcione që edhe ato të japin sadaka. Duhet me fol pak për këtë sahabijun, për Ebu Dherrin El Ghifari. Ki është prej sahabeve të parë, prej të parëve që dhe me thonë e pranuan islamin edhe ki i boni hijret me shokët e tjerë të pejgamberit, po edhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e ka shoqëru pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në çdo luftë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Ebu Dherrin: Ebu Dherrin fi ummeti ala zuhdi Isa ibn Maryam. Ebu Dherri te ummeti im është aq modest sa ka qen Isa u biri i Maryamit. Ebu Dherri aq ka qen modest, aq do me thejnë ka qenë asket, do me thonë që i ka dash të jeton thjesht e thjesht, sa që një ditë për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, dhe të regonë Abdullah ibn Mes'ud, i thot, ishim në një uthtim, dhe shohim se vjen një njeri, dhe nga dal, duke u afru, e njohti për nga meri aleyhi selam, se kjo është Ebu Dherri, dhe tha, Jerhamullahu Eba Dherrin, يعيش وحده ويموت وحده ويحشر وحده الله ما شرفت ابو ذر دوت يتون اي vetmuar dhe do të ndron jet i vetmuar dhe do të ringjallet i vetmuar. E përse kështu? Ebu Dherri radiallahu anhu kish një mendim dhe ish një ijtihad, një hulumtim i veçantë që basi që njerëzit e kanë të sigurt ushqimin e një dite, shpenzimet e një dite, atëherë ato atë tjetërën duhet që me ju ndihmu të tjerëve, të varfërve. Por edhe për ato pasanikët që kishin shumë pasuri, përveç zekatit kishë mendimi Abu Dherrit që ato një pjesë tjetër të pasuris me eda, me shpërnda tek musliman. Prandaj Abu Dherri, kur e pasë është i këti mendimit, kinse khalifja i muslimanve, Othmani radiallahu ta'ala anhu, ka një mendim që me dëvërtet mendimit i është më i mirë, e pa që nuk pajtohet me atë mendim dhe u largu jetoj me një fshat, të me thonë larkë Medine së Rebdhe, vetëm e vetëm mos bon fitnë në mesin e muslimanve, por edhe nuk mund t'i balafaqon të kur i shihte ato të pasurit shumë, e ka tjerë të varfër, prandaj u largu dhe jetoj në vetmi. Dhe me thonë dhe kjo ndodhi pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Dhe çka tha pejgamberi kur e pa Ebu Dherrin, kur vinte dhe i afroi grupës, tha: "Allahu e mëshiroft Ebu Dherrin, do të jeton i vetmuar." Ja pra jetoi i vetmuar. Edhe para se më ndrujet, disa çaste i tha gruas së tij. Shiqo, tha, "Unë sot do të ndroj jetë. Kësaj mbrëmje unë do të ndroj jetë. Prandaj ti lam, pastrom, domethënë la gjinazën të me qefinosëm, edhe lem në skaj të rrugës, grupi parë që dhe të takosh, thuaj se ki është një shok i pejgamberit, a do t'ja falë një gjenazën e ti. Dhe atë natë ndrojet Ebu Dherri, gruja e ti e mori, e pastroj, e qefinosi, dhe nga dale e nëzori në skaj të rrugës. Dhe ati vishin një grup, dhe në mesin asaj grupe ishtë edhe Abdullah ibn Mes'udi. Ki e transmiton hadithin që pejgamberi ka thonë Allahu e mëshiroft Ebu Dherrin, do të jeton i vetmuar, do të ndron jetë i vetmuar dhe do të ringjallet i vetmuar. Kur e tha ti, kjo gruaja tha, a doni për rizat Zotit, me ja fal gjenazën e këtij shokut të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mes'udi filloi të qajë dhe tha, kjo është Ebu Dherri. Kjo është Ebu Dherri, s'ka dyshim,
Dhe gruja e Budherri tha, po ki është e Budherri shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se në mesin e atyre ishin shumica tabiin, por Abdullah ibn Mesudi ai për shembull e mor për sipër, ja fali xhenazën e Budherrit, më thon e varosën dhe boni dua, gjiththoi mor për sipër Abdullah ibn Mesudi. Ndrojet e Budherri radiallahu ta'ala anhu në vitin 182, dhe me thonë pas, dhe me thonë në vitin, jo, ka bo dhe me thonë fal një hadithe, ka transmituar, dhe me thonë 31 si pas hijretit ka ndru jet, kun se 182 hadithe, dhe me thonë transmiton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kurse 31 pas hijretit ka ndru jet e Budherri radiallahu ta'ala anhu. Ato të varfëri që erdhën të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishin prej muhajirve, me thonë ishin prej muslimanve të Mekkes. Dhe ato normal shumica e muslimanve të Mekkes ishin prej atyre që me të vërtet nuk kishin pasuri, për arsye se e lanë pasurinë e tyre në Mekke, edhe disa prej atyre dhe me thonë kishin sukses, u ashtoi Allahu xheleshanu pasurin, por dikush ngeli i varfër. Prandaj ato të varfër që erdhën tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishin nga muslimant e Mekkes. Ja pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jo veç atyre, po të gjithë njerëzve, të gjithë besimtarve deri në ditën e gjykimit, deri domethënë atë ditë kur do të ketë mbi ruzullin e tokës besimtar, u ka dhënë opcione, u ka hap atyre shumë rrugë që edhe të varfërit të japin sadaka, si duke për shembl thonë elhamdulillah, duke thonë subhanallah, duke thonë Allahu Akbar, duke thonë la ilaha illallah, duke urdhru ka e mira dhe duke ndalu nga e keqja. Dhe me thonë në islam ka shumë rrugë dhe shumë mundësi që të gjithë besimtarët të arrin sevapet, të arrin shpërblimet dhe mos të paksohen atyre shpërblimet, dhe mos të ngel atyre diçka që ja prane, s'mundet me jari të tjerët, por Allahu Gjeleshanu i ka hap diret, rahmeti i ti dhe me thonë e ka përfshi çdo gjë, dhe kështu që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam s'ka dishim se është mësuesi më i mirë i njerëzis, dhe ja pra sa mirë, sa shpet, me disa fjalë i qetsoj zemrat atyre të varfërve dhe i dha një mësim dhe një këshill umetit të ti deri në ditën e gjikimit. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.